Britsjapi është një nga shenjat më të komplikuara të horoskopit dhe ata që jetojnë pranë tij shpesh e përjetojnë këtë përzierje forcë dhe gjegje si një sfidë të vazhdueshme. Një analizë e tipareve të kësaj shenje zbulon se bashkëtesa me një britsjap mund të jetë e vështirë, por në të njëjtën kohë e pasur me mësime për durimin dhe qëndrueshmërinë. Një nga veçoritë më të shuara është rutina e tyre e rrept. Britsjapët kërkojnë stabilitet dhe disiplinë duke vendosur zakonet dhe planet e tyre mbi çdo gjë tjetër. Për të tjerët, kjo mund të duket si kufizim ose presion i vazhdueshëm. Një tjetër karakteristike fortë është kritika e heshtur. Britsjapët nuk bërtasin për të shprehur zhgënjimin. Ata përdorin heshtjen dhe distancën emocionale për të treguar pakënaqësinë, duke lënë partnerët ose miqtë të ndihen të pasigurt për veprimet e tyre. Ata jetojnë gjithmonë për të nesërmen duke planifikuar, kursyer dhe synuar suksesin e ardhshëm, shpesh në kurriz të kënaqësive të së tashmes. Në të njëjtën kohë, britsjapët janë të rezervuar emocionalisht dhe tregojnë pak cënueshmëri, duke sfiduar ata që duan lidhje të thella dhe të hapura. Megjithatë, ekspertët e astrologjisë nënvizojnë se këto tipare, megjithëse të vështira për të përballuar, janë gjithashtu forca e britsjapit. Me kohë dhe këmbgulje, ata mund të shndrohen në partner të qëndrueshëm, besnik dhe mbështetës, duke sjellë stabilitet dhe siguri në jetën e atyre që i rrethojnë. Britsjapi, me fjalë të tjera, është një sfidë që vlen për ata që dinë të durojnë dhe të kuptojnë thellësinë e tij. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.